Ali, Juç Kalini, İş Yuhtar, Çeshtë Skoptare, Juç Kalini të shërbim për diplomacis shqiptare, Sikta të Kosovës, si ata të bëzëtar në Macedonis, Sikta të tjerë që i kemi në në kamp, ju përshëndes nga zemra, ju uroj që ky një qindjetor, që po e festojmë, i marrë me vete të gjitha të këqijat të cilat nga kanë ndjekur gjatë historisë, të marrë me vete edhe fatin tonë i cili përjetoj një shekull gjakderjesh të pandër prera, fatin e popullit tonë i cili bëri luftra gjithmonë të pabarabarta, me armiq shumë fish më të fuqishëm, me më të organizuar dhe me miq, kurse ne deri në fund të këtij shekulli, si që dini ju vetë, në histori marshuam e së përpara, luftuam, nuk u ndanëm, asnjëherë nuk u dorëzuam, gjithherë kërkuam biri, dhe në fund dorëm që arritëm të bindim edhe ata që ishin kundërshtarët tanë, edhe ata që gjatë historisë në coptuan, në ndarën, në klabruan, që të bërëshin me ne, dhe sot populli hynë ma nuk marshon në histori vetëm, po marshon me miqë të mdhej, me Amerikën mike, me Gjermanin mike, me Evropën, me Skandinavirin, me Zvicër gjithashtu mike, e vogël po mike përbetuar e popullit shqiptar, pra ndaj ju lutëm të gjithë dhe ju që jeni një mëgatë, përveç punëve të tjera që duhet të bëni për kombin, sepse luftrat e përgjakshme morën në fund, po luftrat tjera po vazhdojnë, ju përshini se Serbia nuk po tërzohë, ju përshini që Rusia nuk po tërzohë, ju përshini që ka edhe armiqë të mëshefë, të cilët banë si kur janë me ne, po në bëjnë lojë. Pra ndaj, ju të rrasë të gjithë, të festojnë dhe të gëzojnë, po të mos harrojnë që sot, edhe kjo shekullë të cilë kemi hyrë, është shekullë i hyrë, është shekullë i shqiptarë, mirë po nëse shqiptarë, nuk lejojnë që më të shkojnë në histori të pa organizuar, për duhet të organizohemi edhe më mirë, edhe më fortë, edhe më ngushtë. Kemi përvojë të mjaftueshme se organizimet politike, partijake, tjera, i dhamë njësa rezultate, kurse sot është koha që të organizohemi shqiptarishti, që të organizohemi kombëtarishti, që të gjithë kudo që janë të formojnë grupe dhe të formohen edhe bashkësitë shqiptare, kudo në kohë, që nga Alaska e deri në Australi, që nga veriu i botës, e dhejme ju këtë botës, pra ndaj ju të rrasë, që të mos vetinaceni, që të mos ndaneni, nuk ka nevoj modernisti, nuk ka nevoj të patakitit në përpulqe, po ka nevoj që në afroni duke dhëmë minimumin e mundshëm. Dhe kër bashkohëm të minimumet të voga, do të bërë një ljumi madhe cili do të qajtë për para dhe do të hapë rrumë, që këto copa, të cilat e mërë të ndarë, se në ndarë në ta të cilë të bënin lodra dhe bënin të rektime fatit e popullit, dhe më shumë të bënë të rektime fatit tonë. Mos harroni që jemi popullit ndarë në qashtë copë, pa marxisht që këto copa, përveç asaj pjesës qamëri, sonë, heroike e martire, kanë punët pak më mirë se që i kanë pasë. Po, janë të ndarë nga të rrugë këmëtarë, dhe të tyre njërë, dhe tyrë komptarën, dhe përshima, ka të gjitha tyre qindra, mija, miliona shqiptarëve që ndicin që nga fillimi i zë rezistencës kundër Romës, e deri mirë të djeshme, kemi përsh që atabi e atopia që rënkojnë në qëfar të lloj shtypje,
të mos i harrojmë, të përkrajmë, dhe atë të punë mund të arrojmë vetëm në qovë se ne të tjere të kemi mundësi. Ju këtu në mërgallë, ne atje në troje tona ku marë kërymë pirisht, të organizohemi në mënyrë që aty të uvi oksigeni, të uvi forca, të uvi përkraja, në mënyrë që të mund të nxirën sa më shpejt dhe sa më pa viktima të mëdha nga gjitha ato administrata, s'po të përdojnë fjallë tjere më të randa, dhe të cilë atjine të popullin dhe copa tonë atër të kopi tonë. Kjo është e tyra jo në sotshme, nuk pajtohën mua të më bëni ju të një falë, kushtin të një falë shumë madhe, po është e të pjena. Në të njësori, për po që ka atjit popullin, merita është atyre njerët e përveqe, merita është atyre njerët e që punuan pa du, që punuan pa jo, merita e nanave tona, merita e motrave tona, merita e babalarve gjyshëve tonë, që në rrëtë në gjurë, në rrëtë në asa pa të mundësi, është pra merita e popullit, që është popull heroik me të vërtet, sepse si shtash, eci në histori vetëm, pa përkraje, eci në histori që në kundar asë njëherë, në kundar zhu asë njëherë, pra ndaje dhe, është merita e në nëstazife nëse unë vlejë një qafë, është merita shajnane e cila kërërë një situata. Kërërë një situata që të vazhdojnë një vizje tonë, për shqirimi e për bashkimi tonë, më kishtë e nana një djallë, po edhe metalgia ishte nana një djallë. Edhe Tefi Karamani ishte në mëndjarë, edhe Gjafer Mamudjiku ishte në mëndjarë. E kishim shumë në mëndjarë, dhe ato nënat e gjitha, pa përjashtim. U tha bive dhe, se keni në nënë më të madhe, dhe se shkoni me nënën e madhe në Shqipëri, kurse ne do të qëtërojnë. Ne, nëse duhet të shkoj për para, dhe duhet të shkoj për para, deshëm, duhet të mështetemi në trashëgjimi tonë që kemi, të dijes tonë që kemi, të përvojës tonë që kemi, edhe politike, edhe kulturore. Pra po them, fjallet një të gjonë, sepse ashtu e deshi puna, ashtu e deshi Zoti i Madh, që të provoj shumë sende, të kaloj në për shumë prova, kalojnë në përshumë gabime. Fjallët e mija të gjoni një lutën, sepse ata që kanë dëgjuar fjallët e mija kanë kaluar mirë, ata që nuk i kanë dëgjuar kanë kaluar keqë. Po, mështë bërë një kutë nga atër dhe maqin, sepse jam dhau juri, jam i vokë me sikur ju, po, falë punës tuj që kini bërë, dhe investimet që kini bërë, që kanë në nazifën, që kanë subse vëzire, e kam gjallë në Tiranë ati, ajo nuk e fillon të orë në mësimit para mërë të akërdojnë në kërëmën, po që ka je mërë gjallë i parë, dhe sa presën një mëshqiptarë. Më këtë në rëmë, këtë kam gjallë. Mishte të psikologë të Shkodra, i cili në mësote në rënajep të temat të historisë, jashtë programë. Me 25 nuk ishte anëzër nga historia shqiptare në librat të cilat ishte tekste që duhet të përnojshë në shkolla tonë. Programet i vënd të Beogradë, si që të mëndë. E mësu si kohë nga fliste ne për të utën e përinë, për Bardhyrin e për Gjecin e për tjetin e tjetin e, nga fliste për Bajrancurin e për Asan Krishtinën e, për Ishvoletinin e, për Azembejnën. Ne mi të zëndëve të veqë, a e rezikot të shumë. Në këto shkoni kokat e njerëse, në këto kushe që të buqen. Mësosë në këtë buqonte që të fliste me ne gjërat delikate,
po nuk ishte vetëm mësuesi kon. Kur arritëm në gjimnaz, ishte profesor Zekeria Regja, i cili lënte mësimin, i lënte orët e mësimit dhe ne na përgjigje në punë, e në pyetje shumë delikate, ishin të rija. Ishin në pubertet. Ne nuk dimë se sa ka sa shkon të pasuri atje në politikë se bëhe. Ne e kishim këshëri të orë, kërë e që të orë, dëmë të dirë gjerat më delikate. Pse për në të qizohet? Pse për në shpërburi për të qimë? Shka përdojnë me ne? Kësho tema, shko pyke që bërë një profesorit të orë? Na e në zonë të të da përgjinje, pa frikuar se të të arroj këtë ditë. Ishte e sa të kuri i cili më zgjodhi, më afroj dhe më dha drejtimi që të bërëm shkriptarë i shërbej popullë. Të shkruaj ashtu që mund të më kuptoj edhe që ka pak shkollë, edhe që ka shumë shkollë. Pra, kisha njerë të cilë të investuar dijen e tyre, kuzimin e tyre, aftësin e tyre, po ishte edhe në tjetër. Ju do të qeshtë, po. Ishte edhe Serbia, e cila bërë nga timin, edhe në futin në lojën politike, edhe unë atëherë unë bërë ajë i cili japësot, dhe i cili do të jemi dhe njësër, do të jemi mirë i popullit tim, do të jetoj për kombin tim, do të përnoj për kombin tim, po dëshira i mërë që të gjithë të përnojnë, të gjithë të mashkohëni, se po të ishte e mundëm i njeri të abonte të tapëja unë, të njëtë shakjafë, të zhjithës i problemet, po problemet e mëllatë të kombin të onë nuk zhjithën me njeri, asë me ty, asë me lisin, asë me nimi. Duhet me miliona të angazhomi, në mëllirë që t'i zhjithë problemet njëre, për që t'mon dhe të bëjmë me ti e popële, të botën si jemi popull politik, jemi popull e presim një qëtanë, edhe Amerikanë, edhe Europianë, edhe gjithë ata që janë të shtypur, dhe këtë nuk t'a bëjmë. Andaj kjo është lutja ime, e për të popullit tonë, e për të gjithë atyre të cilët eme lëndojnë në padrejtësit e ndryshme që ta ishin imponuar nga imperializm dhe nikushëm, dhe nga imperializm dhe nëmëtvezim, edhe që bërën edhe sot nga pazartëqet e kryshme që bërën shtetet për intereset të tyre. Pra, rovshin heroj dhe rov komi shqitarë, kisim të përëzuar. Personale shumë të dashura, unë kam patur fatin njerin tani shumë mirë personalisht dhe tjetrin vetëm një herë të takoj. Prandaj edhe në bashkë kam qenë partijanëshën në zjedhin e kësaj pjesë. Mimoza më gëzime në brenga që përzjera në zemër në vratë, erë dhe ujë në kërtukun pranë hejtë të thamë. Hejtë, e shetë se si është vjeta? Ishim 10 veta, e mbetëm 2 veta. Moj dosë, ligjet e jetës ndajnë e bashkojnë, bashkojnë ndajnë, por unë nuk e kam këtë halë. Po s'ka t'ke, e vinë, e kam balen, apo të rrhiqen këta, apo vetëm po bëjnë si kur do të të rrhiqen. Dhe gjova se sa Dajaron, mirë po, a e ditë ihe se Dajaron nuk flektër. Mirë po, a nuk është vetëm burë që ndi vetëm se që farë fletë, por di edhe të veprojë. A ndonë se burë të jetë vjetë me kalashtin që ja kishtë pasirë i ndjeri Ahmed Hadzian nga Zvicra, ka marë pjesë dhe në kryngritje bashkë me të birin Muhammedin. Goze, ti nuk përtaudhësh me mua? Aspa, këtë ma ka thënë Babi Azem, kur pati filluar e kryngritja, dhe e ramë, duket kështu buri unë, por është fort tretë. E aja me të gjia, kush pas ka qenë? Aja ka qenë një abdëtare i fleo, një vëbërëtare i parlosën dhe fort tretë. Aja ka qenë një nga një skundale televizijës, e për këtë ka qenë edhe në burt me Babin Azem. Me bozë. A për në dëzoti s'ka? Po, të dëzoj.
Ma afro të putët gojën që sot po qenë vetëm mjënë. Forgive me.